Një nga personat e konfirmuar pozitiv me COVID është një personel shëndetësor i vetë izoluar në shtëpi. Në rastet e reja, 20 persona janë nga Tirana, 13 për tyre i përkasin një vatre të një institucioni të vuajtjes së dënimit, ku po kryhet aktualisht hetimi epidemiologjik. 7 raste janë pozitive nga Kruja dhe 2 raste nga qyteti Shkodrës. Edhe pse ka një numër të rritur të rasteve, përsëri ato janë të lokalizuara vetëm në 2 vatra, të cilat po monitorohen nga epidemiologët e shërbimit të epidemiologjisë të rrethëve përkatëse. Deri tani janë testuar 6509 raste të dyshuara, nga të cilët prej tyre ka rezultuar pozitiv 663 persona. Në 24 orët të fundit kemi 29 pacientë të shëruar dhe numri i tyre ka shkuar në 385. Ju informojmë se në shërbimin efektiv janë 26 të shtruar, nga të cilët 4 pacientë janë në terapi intensive. Në spitalin COVID-2 Shefqet Ndroqi janë 8 pacientë të shtruar. 4 pacientë janë terapi intensive në gjendje të rënduar, ndërsa 4 pacientë janë në pavian. Në 2 spitalet aktualisht po marrin shërbim 34 pacientë. Harta e të prekurve zgjerohet në Tiranë, Krujë dhe Shkodër. Shpërndarja gjeografike e rasteve është: në Tiranë 276 raste, në Durrës 42 raste, në Lushnjë 6 raste, në Elbasan 18 raste, në Fier 36 raste, në Kavaj 9 raste, në Rogozhin 4 raste, në Korçë 19 raste, në Vlorë 5 raste, në Shkodër 102 raste, në Lezhë 14 raste, në Berat 2 raste, në Has 13 raste, në Krujë 65 raste, në Tropoj 4 raste, në Puk 5 raste, Mirdit 3 raste, në Kukës 11 raste, Mallakastër 1 rast dhe në Kurbin 28 raste. Në kushtet e lehtësimit të disa masave, në mënyrë që situata të vazhdojë të jetë e kontrolluar, ju lutem të gjithë qytetarëve të zbatojnë rregullat e distancimit fizik dhe ruajtjes së higjienës personale. Nëse keni shenja të sëmundjes të COVID-19, ju lutem telefononin në numrin e urgjencës 127. Në qovë se keni pyetje në lidhje me sëmundjen, atëherë mund të telefononin në numrin e gjelbër 0800 20 20. Faleminderit. Ishte ky pra komunikimi i përditshëm i Ministrisë së Shëndetësisë lidhur me përhapjen e COVID-19 në vendin tonë. Janë kështu 29 raste të reja të identifikuara në 24 orët e fundit. 20 prej këtyre rasteve janë në Tiranë dhe 13 po prej këtyre 20 rasteve i përkasin një institucioni të vuajtjes së dënimit. 7 raste janë në Krujë dhe 2 raste janë në Shkodër. Në total, numri të prekurve nga COVID-19 në vendin tonë është 663, ndërkohë që janë kryer deri tani 6509 teste. 29 është numri të shëruarve, duke çuar në 385 numrin e përgjithshëm. Në spitalin infektiv po marrin trajtim mjekësor 26 raste, 4 janë në terapi intensive. Në spitalin COVID-2 Shefqet Ndroqi janë 8 pacientë, 4 prej të cilve në terapi intensive. Në total, 34 është numri i pacientëve që po marrin trajtim mjekësor në spitalet e dedikuara për të prekurit nga COVID-19. Ishte ky informacioni i fundit i përcjellë nga Ministria e Shëndetësisë.